Vetëm pak ditë më parë sot shtat ka transmetuar nga Korça një kronik që kishte të bënte me nivelin e lartë të arkëtimeve të energjisë elektrike. Mirpo qarku i Korçës nga ana tjetër është në listën e qarqeve me përqindje të lartë edhe të energjisë së humbur në përrjet. Humbje kjo që jo vetëm për prefektin e Korçës Ardian Konomi, por edhe për drejtorin e OSSH-s vjen më tepër se nga humbjet teknike, nga vjedhjet që kryen nga abonet familjar dhe subjektet private. Humit në rritë për 2013 më qërgu shkën tek 20% që afërsisht, janë 38.88% saksisht. Jo, pjesa teknike e kësa humit është një pjesë shumë më vogël. Normalisht pjesa ditë është humbje për shkaqe të tjera, është vjedhje, janë debit krijuar edhe më radhë. Ka që mamë është vjedhje? Vjedhja është e konsideruashme. E konsiderueshme. Aktualisht në këtë moment saktuar nuk bëjmë dot një darje fikse se sa është pjesa e humbjes për shkaqet e tjera, sa është vjedhja, por vjedhja është një pjesë e konsiderueshme e kësaj, kjo dihet. Në rreth Korçës humbjet në muajin dhjetor 2013 ka qenë 48.5%. Kurse po ta marrim si total dhjetor për vitin 2013 humbjet ka qenë 43%. Domethënë është total i përgjithshëm. Kjo ka ardhur në për shkak të abuzimeve të mëdha të bëra në sistemin tonë dhe vjedhjet lidhjet e paligjshme që janë zhvilluar në tërë rjetin e në tërë familjarë dhe biznese.